Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka zhvilluar një takim me shtetas shqiptar që jetojnë në Itali, pikërisht në zonën e Bolzanos. Gjatë një bashkëbisedimi, Kryemadhi rënditi disa nga problematikat e Shqipërisë, si dhe theksoi nevojën për të komunikuar me qytetarët. Për kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Shqipëria nuk ka nevojë për një lider të fortë, po për një sistem të fortë që të mbrojë qytetarët. Mos flasim më për shërbimet e tjera, mungesa infermierëve dhe mjekëve që të gjithë po na ikin në Gjermani. 82% e gjimnazistëve shqiptar duan të ikin nga Shqipëria. 70% e fëmijëve në përshkollat fillore duan të ikin nga Shqipëria, nuk duan të jetojnë në Shqipëri. Që do të thotë që në Shqipëri nuk do të ketë më mësues, nuk do të ketë më mjek, nuk do të ketë më inxhinier, nuk do të ketë më hidraulik, elektricist, nuk do të ketë më shofer taksisht, nuk do të ketë më njerëz që do të punojnë administrant. Unë mendoj që Shqipëria nuk ka më nevojë për lider të fortë. Ne kemi nevojë për një sistem i cili del garant qytetarëve të tij. Përderisa ne të gjithë paguajmë taksa, si nga i pari deri ke i fundit, s'ka pse sistemi mos i përgjigjet qytetarëve të tij. Prandaj ne kemi nisur një tur, jo për të dhënë mendimet tona, por më shumë për të dëgjuar, sepse mendojmë që është shumë e rëndësishme për të dëgjuar njerëzit. Në ditën e dytë të vizitës, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim zhvilloi një takim kortezie me kryetarin e bashkisë së Bolzanos, Renzo Karamaski. Karamaski shprehu vlerësimet më të larta për komunitetin shqiptar në Bolzano dhe kontributin e tyre në jetën e qytetit.